Nama? Po, që era me nene, na. E, maroj ky djali, hajde. Hajde, nanë. Hajde te nana, hajde këtu ta bujna nej muhabet. Po, nanë. Se marove djali jem. Qa me bo, po duhet? A je mirë, djali? Mirë, nanë, mirë. Po me nusën, ç'po të shkon? Vallaj mirë. Ke kështu mirë? Nuk kem gja njerë. Mos ma im shef final, mos. Se çka paska ndodhë, nanë? Vallaj, diçka nusja po më duket e dyshim, nuk është sikur përpara. Thuma. Se di, thash mos jeni mërzit e keni ndru naj fjale naj sen. Pse a paska bo vaki naj sen a? Jo, djali jem, jo veç, diqysh kur ka ardhë djali jem, fillim, u kun ma e zuja, ma ka fshi, ma ka bu, ma ka knaqë zemrën gjithmonë. Thash mos rastisht i keni shti fjalët naj sen me zveti, e ka ndryshu nusja. Jo, non, jo. Jo, djali jem, ha? Pi nanës nuk po mon msheft kurgja, bo? Jo, non, për ty, hiq, gjithmonë kum pas respekt. Ani, djali Nuk guxoj. Se diçka edhe te kruni, Besa kur po del, kogja e ka nis po m'banohet. Kur po shkon me mushu. Mos, bre. Gjithë zanat nusja se ka pas. Jo, inshallah. Ani, djali jem, ti këto fjalë se na plakat ka njëherë na gratë e vjetra, di na ka pak me dyshu. Këta të ritë pak janë ma ndryshe. Vneja menën ti pak nusës, se nana o plak, nana nuk po din mi dallu senet mirë. Vneja pak menën nusës, e inshallah veç naj fjala mas naj sen s'pasni, kështu që vneja menën nusës pak edhe këqyrë qysh po shkon. Hajt, non, se ku me fol me to, e ku mi bo pyetje gjithçka. Ani, djali. Edhe s'ka qare pa kallzue. Mos gabo me majt pi nanës msheft, kurgjë. Jo, non, jo, tash ku me shku me fol direkt me... Ka dal, ka dal, s'ki nevoj djali jem me të shpejt. Unë veç tash njëherë mos e keni pas naj fjala, keni ndryshu naj sena, tash e pi mërzijës del nusja te kruni, e ka lanë kohën pak ma gat, se s'jam mësu me ta qështu, nuk më kam mësu me dal te kruni mu banu. Hajde, djali jem. Hajde, non, hajde. Hajde. Hajde, non, po kry të punën e tha po vi prap. Hajde puna marë, djali jem. Faleminderit.